Përshëndetje të dashur miqtë e emisionit Prive, mirë mbrëma dhe mirë se po takohemi edhe këtë shtunë. Para se të vazhdojmë me storin e parë për mbrëmjen e sotme, normalisht një falënderim i posaçëm shkon për bashkëpunëtorin e emisionit Prive tash e shumë vite me radhë, Frute, gjithashtu edhe një prej parfumeve me të pëlqyera në Zvicër, i cili së fundmi është nominuar edhe në Gjermani. Gisada. Atëherë vazhdojmë tutje me materialin e parë. Emri i saj ka bërë shumë buj, sidomos këto ditët e fundit. Alba, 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 Alba. E çka ka faj Alba që krejt shtëpia po e dojnë? Sonte një material të përgatitur e nga sportë, na flet motra e saj. Na tregon pak a shumë se si po i duket Alba brenda shtëpisë Big Brother VIP Kosova 2, si po i shef banorët e tjerë, gjithashtu çfarë mendimi ka edhe për komentuesit jashtë shtëpisë. Vjen për herë të parë motra Albës në Prive, Jona. Fix dy javë nga rrugëtimi televiziv në Big Brother që pëthyen rekorde, shkodranja Alba Vukaj është ndër më të preferuarat në rrjetet sociale. Për 14 ditë, duke qenë 24/7 në sytet e gjithë shqiptarëve, ajo sot është pesfishuar në Instagram. Profili saj i një influencereje të re, të shkolluar, me plot edukat, e bën nga ato gjetjet unike e gojja të ralla. Momentin kur mori ftesën për të bërë pjesë e këtij reality show dhe gjithçka tjetër, na zbulohet sonde nga Kanadaja përmes rrëfimit të motrës së Albës, Jonës. Fix poi, më falë që ose se flasë shumë një shqipen dhe nuk e flasë lirë shumë se Alba, por të gjithë kena pos një ikin reagim, kena kenë shumë super zoom, edhe Bobby Harry Potter që tha se mas me bo një experience të re, me përvu dhe që nërësh, se gjithë mund Alba ka kenë shkollë, punë, shkollë, punë, edhe me bodi qadin për vedi. Edhe unë e posh që e kishte pak me qef edhe i thash bane maj se adin si dihet a kime e posh shansin prap edhe kimu pendu që ose të ban. E dikush në shtëpi ka pasur pak skepticizm sa i përket ftesës. Nuk është si ka thonë kujt ma se ban. Mami ka ken pak skeptike, edhe i ka thonë që po duhet, a din ti dhe më bo duke të vesh, por prapë kom bështet i 100% edhe s'ka dosh me apri shefin. Në këto dy javë, si pas motrës, Alba brenda është si që është edhe jashtë. Po, një është të ashtë si e shifni edhe vetë, ashtë shumë të e shone, ashtë shumë e butë, shumë edukume, sjell një pozitiviteti në shtëpi, një energji të mirë, edhe nuk është se rrin kat, ban muhabet, përfshihet në për muhabete, gatun, pastran. Mendoj se njerëzit se kanë po tana anët të Albës dhe hala ka shumë për të tregu, se she brings a lot to the table në Big Brother, edhe është një karakter shumë i fort aty brenda. Nëse ka një gabim që ka bërë deri tash, cili është ai? Për mu s'kam po gabim deri tash. Mendoj se sjellet shumë mirë me të gjithë, është shumë pozitive, shumë, do më thonë, sjellet mirë me tonë, është shumë pozitiv, edhe mon good relationship me të gjithë banorëve atë. Së fundmi, pjesë të gjitha portaleve u gjend edhe vet Jona, kjo nga një reagim në Instagramin e Albës. Kam pa disa komente negative të shpifnëra, and thash pse ja ta jap mendimin tem me që e kam mundër, edhe unë e njaf më mirë se gjithë kush në këtë botë, e di se ka zemrën dhe si si qëfar vajzët është, edhe dhe ishte me prek në një tem që e përmenda vetëm i fije, pa posh edhe mren e jash njërzit ishin të i vu kundrat Albës
they were going against her, and nuk më pëlqej se nuk më duket drejt se Alba nuk është lidhur me askën dhe nuk i ka kërkuar në shtëpi që ka një pëlqim për te, edhe mundet me bëhet që ti dojtë zemra pën funit, right? Në postim u duk si kur favorizon të Azemin kundrejt Lumbardit që e konsideroi toksik. Nuk thash që Lumbardi është toksik, por thash që kishte dasjelje toksike me Alben, dasjelje pak dramatike, edhe mjën duk shumë të prume, edhe nga që e ka bo këtë pun ka që vogel, e ka bo ka që të malve, ka nevoj, njerëzit që ju kanë dhimt Lumbardit, kanë fillu me sho Alben edhe nuk mu duke drejt. Edhe Azemi, si Lumbardi më duken të dy djemë të mirë, ta në banorët me në të, më pëlqejnë edhe më duken ta njerës të mirë, por, kur si e dikush keq me motrën teme, ata njerës nuk më pëlqejnë një atë moment. Për zë me thonë që e preferaj një një ma shumë si tjetërin, tonë që i dojnë Albën atë mrena, i duhe dhe unë. E vetë për motrën, a ka të preferuar? Lidhje me Albën, aja ta venosin si dojnë, se nuk është vendimi e me ba, por nuk është më pëlqen një një ma shumë si tjetërit, të dy më duken djemë të mirë, edhe njerës të mirë, nuk i njef personalisht, edhe nuk i njef personally, edhe i masara që ashtë edhe loj, edhe zdije që ashtë real e që ashtë loj. Një tjetër detaj që është përfolur gjere gjatë jashtë edhe mundësia e një lidhje në botën reale, të cilën Alba e kalon pezull, teksa është brenda. E vërteta? Absolutisht nuk është e vërtetë. Ka kënë single për një kohë bajgi gjatë, edhe ka hi single, edhe tani është single, se njerëzit pëtojnë një bashkua bua, si kur veç me një prekje dush, me një high five, dhe bojnë si kur t'jon t'lidhën, por jo, është, absolutisht. Nuk ka kënë lidhën e dhe tani s'ashtë. Jona, Albën e shëllë largë në loj. E shaf t'y shku shumë largë, e shaf në finalje i qëmpëtin. Fituse është zërë se janë shumë dojtare të forta, si Alba, në doj, por si dihet kuk, por qef kam normal me fitu motra jeme. Për kundër që ndjek 24/7, dëshira mbetet e madhe që të mundësohet një takim motrash në shtëpinë më të famshme të gjithë shqiptarëve. Po, kam qef me pa, ishalla më ftojnë për me ba i surprise për te, edhe shkaj me ta pa problem, e te i kohen për te, si do që tjetë puna, mundohen maksimum. Prive!